Zona Abaz e Ramadanin, sigurisht që kanë thirë Arbeni Mari, kujtoj edhe njëherë, keni marë pjesë edhe në operën e Shkupit, apo? Po. Ka Macedonta, apo? Po, ka. Shkon si honorar që quat special me siguri, po. Që shtu shkon procedura? Para se të përmeni operën e Macedonis, po du pakës edhe me përmeni edhe diçka tjetër, unë kom mbajt edhe, kom pas fatim me mbajt master kurs me sopranën tonë të mirë njohur Ermonela Jaho, dhe kom pas edhe koncert në atë master klas. Por pas ati master klasit më erdhë një ftesë nga shtëpia operistike e Tiranës, Shqipërisë, dhe më thanë, je eftuar për ta luajtur një rol, e cila është opera Rigoletto, po roli i Gjildës. A mund ta përgaditësh? Dhe unë e pranova ftesën dhe e përgadita për dy javë gjysë. E është një rol... Po, e shkurtër për këtë... Shumë e shkurt për gjithat rol, sepse faktikisht i duhesh të këndosh 3 orë në skenë dhe opera nuk është në gjuhën Shqipe, por është në gjuhën italiane. Pasaj, mos flasim aty ku është puna e regjisë, lëvizje skenike, e shumë të tjera. Duke e performuar këtë operë në Tiranë, një kolege imi nga Macedonia më tha, po e një të operë, po kërkohet të luhet edhe në Macedoni. Okay. Dhe unë nuk kisha mundësi që ti dërgoj dokumentat atje, sepse është do ashtë me hy në një komision prej 12 antarve, që me këndu para atyre dhe ata vlerësojnë a je për këtë rol apo jo. Prap se prap, si gjithmonë bashorti, më ndihmoj dhe i dërgoj kynë në mërtim, dhe pas asoj operës, shkova në Shkup, e fitova rolin, në një, më thirën, në një festival, që është jashtëzakonisht i madh festival mbarë kombëtar, evropian, netet operistike të majt, quhen. Dhe aty vishin shumë artistat të njohur, që para 2 vite, para se të këndoj unë, kishte qenë edhe sopranoja e mirë njohur Inva Mula. Me Inva Mulën, unë kom pas fatin edhe të atakoj në vitin 2000 në Francë dhe të festoj vitin e ri me te në shtëpinë e saj dhe më tha që ki shumë potencial dhe talent për këtë drejtim, kështu që kisha sugjeru mësë më u këthy në Kosovë, po ja që print deshtën të këthehen, unë në Francë kom qenë gjatë kohës luftës, atje e kom përfundu një vjetë e gjysëm, konservatoriumin, edhe kom qenë njëkohësisht edhe në kolegjë. Do më thonë, dy shkolla i kam përfundu bashkarisht. Kam pas një pianiste të jashtëzakonshme, ajo ka qenë edhe kompozitore, ka kompozu disa opera për operën e Parisit, Nicole Palmieri, quhet, aty e kom su, do më thonë, për një vjetë e gjysëm edhe gjuhën frenge, edhe deshti fati që të këthehem dhe ta gjej fatin e jetës Edonin.